Spaku ka reaguar sot sepse lajmi u bë publik. Sepse Spaku ndoshta nuk do reagonte sot, mund mos reagonte as pas një jave, sepse ngjarja ka ndodhur në datë 12, janë bërë 2 arrestimet dhe janë kryer disa veprime hetimore, po nuk ka ndryshuar asgjë në këtë fabull deri ditën e sotme. Njerëzit, publiku duhet të kuptojë diçka. Ka ndodhur një Spaku po e quan një sulm kibernetik. Por duhet të kuptojmë një gjë, Spaku është një institucion, ta mendojmë, një godin e blinduar që ka vetëm një derë, dakor? Dhe kjo derë hapet vetëm nga brenda. Dakor? Çdo institucion tjetër shqiptar, ministrira, një agjenci, duhet i konsiderojmë si një godin të madhe me shumë dyer. Aksesi është i gjithanshëm. Pra, kushdo mund të hapi dyerën, mund dalësh nga një derë ty te një derë tjetër, ndërkohë që Spaku vet ka akses te gjithë institucionet e mundshme, por askush nuk ka akses te Spaku. Dakor? Kështu që këta të 2 personat nuk besoj se mund të jenë mjeshtrat hakerimit. Këta janë 2 punonjës të shtetit. Dakor? Dhe derisa punojnë te drejtoria e burgjeve dhe te IKMT-ja, nëse do të ishin haker do kishin bërë karrierë të jashtëzakonshme diku tjetër, nuk do punonin në shtet. Do të ishin. Kështu që më duket e pamundur që këta 2 personat kenë pasur fuqinë e tyre për të hyrë të aksesuar emailët e Spakut. Pavarësisht se në deklaratën e tyre thuhet janë aksesuar 3 emailë, pra të 3 prokurorëve, emailët janë pjesë e gjithë strukturës që ruhet e IT-s së Spakut. Nëse Spaku edhe në raportin e fundit që ka bërë publik për parlamentin, ka investuar miliona për të ruajtur, themi nga pikpamja kibernetike të gjithë rrjetin e tij, nëse aty investojnë partnerët huaj, Amerikë apo BE, që këto të dhëna sensitive të ruajnë mos dalin, ky lloj sulmi nga 2 individë të tillë, thash që punojnë në shtet, sado të aftë jenë në programim apo nuk mund të jenë ata. Është e pamundur që pa një bashkëpunim nga brenda, pra dera nuk është hapur nga jashtë. Dhe këtë duhet ndaj Spaku, ka qenë rrjedhje informacioni apo vjedhje informacioni. Kjo është gjëja që duhet ndarë. Dhe deklarata e sotme përpiqet të eliminonte faktin që ka një bashkëpunim të brendshëm, por duket e pamundur në këtë rast që pa një bashkëpunim të brendshëm ketë pasur akses dikush, një individ i tillë nga jashtë për të marrë informacionin brenda Spakut. Dhe kjo është e rëndësishme për të kuptuar dhe për të zbuluar. Dhe fjalia e fundit atje që ne mendojmë dhe po hetojmë për një grup të strukturuar kriminal, kjo flet pastaj shumë. Se grupi strukturuar kriminal ka qëllimet sepse duhet ta bëjë këtë punë. Pra, ky është problemi. Ka personazhe dhe nuk janë 2 individ, dakor, njëri që ka hyrë dhe tjetri që ka shpërndar materialet, për të menduar që këta të 2 janë, themi, pjesa kryesore e grupit strukturuar kriminal. Grupi strukturuar kriminal ka hierarkinë e tij, ka shkallën e tij dhe këtë duhet hetoj Spaku. Këtë duhet kuptojmë. Kush është grupi, kush janë personat që kanë tentuar të hapin derën e Spakut ose kanë hapur derën e Spakut dhe pastaj kanë marrë sa ç'kanë marrë, nuk e dim, sepse mund të ndodhë që mbas një jave, mbas një muaji, të bëhen publike informacione sensitive nga Spaku dhe gjithmonë justifikimi të jetë janë pjesë e asaj vjedhjes së bërë në 12 mars. Pra, po. Unë shoh disa probleme te kjo çështje dhe fillimisht çështja e parë lidhet me transparencën e institucioneve të drejtësisë, duke nisur që nga policia e shtetit, e prokuroria e posaçme dhe te gjykata e posaçme. Janë arrestuar 2 persona dhe merret vesh që këta 2 persona janë arrestuar 2 javë më pas, ndërkohë që standardi i njoftimeve që ka mbajtur prokuroria e posaçme është që brenda 24 orëve, maksimumi 48 orëve kanë nxjerrë njoftimin për shtyp nëse ka mas sigurie, arrest me burg për një shtetas të caktuar ose jo. Gjithashtu edhe nga ana e policisë së shtetit, gjithashtu edhe nga ana e gjykatës së posaçme, e cila me siguri do ketë marrë edhe vendimin për caktimin e masës sigurisë. Ka dhe një njoftim siç e përmendi Xhevi, që nuk ka as akuzë, as për çfarë vepre penale janë të dyshuar këta persona. Çdo gjë e zez, çdo gjë gri, askush nuk merr vesh asgjë se çfarë ka ndodhur. Dhe kjo lidhet shumë me standardet e reputacionit dhe të besueshmërisë së prokurorisë së posaçme. Pastaj shoh dhe një tjetër problem. Nëse sistemet e prokurorisë së posaçme janë kaq të dobta, sa passwordet nuk janë ndryshuar që në kohën kur ka qenë prokuroria e krimeve të rëndra, pra viti 2019, sa herë mund të kenë ndodhur që të jenë aksesuar kompjuterat dhe emailët e prokurorëve të posaçëm? Dhe sa materiale kanë arritur që të sigurohen dhe të përdoren për të shantazhuar apo për një lojë matioze, meqense
përshkrojë në mënyrë të tillë Klodi? Mua kështu më duket. Dhe s'më duken ata dy zyrtarët, bie dakord me Telën që s'janë ata dy zyrtarët Kreu. Kreu mendoj që është shumë lartë. Dhe prandaj unë them që kjo çështje duhet hetuar deri në gjenesë. Jo çështja e Kreut. Këta të dy janë persona që kanë mundur të hyjnë brenda SPAK-ut. Pyetja që shtrohet është, nëse sistemet e SPAK-ut janë të aksesueshme, rastisi që në datën 12 mars ka rënë sistemi alert. Po nëse janë aksesuar dhe më përpara dhe nuk është sinjalizuar që persona të caktuar kanë ndërhyrë në këto sisteme, atëherë për çfarë reputacioni institucioni jemi duke folur? Pyetje që ngrita dhe unë që në fillim, që unë nisa duke thënë që SPAK së pari duhet na sqarojë dhe problemi i fundit që shoh deri me kaq të dhëna sa ka për prokurorinë e posaçme është që SPAK ka marrë rolin e një institucioni i cili merr në dorë monopolin e të vërtetës, ku vendos se çfarë materiali do të publikohet dhe çfarë materiali nuk do të publikohet. Dhe kjo nisi që me rastin e zotit Elton Qyno. Nuk ka drejt këtë. Nuk ka të drejt. Nëse informacionet mund të kenë dalë nga kompjuterat edhe përmes hakerimit apo rrjedhjes së informacionit të prokurorisë së posaçme dhe gazetari vlerëson që aty bëhet fjalë për interes të shërbimit publik, gazetari është i lirë që t'i thotë në kontekstin e interesit publik që të publikojë një lajm të caktuar. I le dhe fotografitë e fëmijëve fare të vegjël që nuk lejohet, se kanë interes. Tashmë, te kjo çështje unë shoh një intimidim të gazetarëve që kanë frikë të përmendin se cili është ai politikani i cili dyshohet që ka përdorur dy zyrtarët të cilët janë në masën e arrestit në Burg për të hakeruar sistemin, cilët janë materialet që janë vjedhur ndaj kujt biznesmene. Jo, unë nuk i kam. Po juve vetë thatë, Klodi, që nuk kam dyshime, nuk kam prova, po të kem prova, ju i keni të dhënat dhe SPAK merr gazetarët, thret gazetarët dhe i thot i ske për të nxjerrë. Sa materiale hetimore të SPAK-ut kanë dalë pyete se kjo historia sa materiale të SPAK-ut doli dosja e kolegut ton Artan Hoxha, materialet që janë të dyshueshme e shpallën fajtor pa i gjykuar dhe emra dhe mjemra dhe SPAK-u nuk bëri asnjë gjë, nuk ishte problem për sekretin hetimor për SPAK-u. Kurse kjo çështja këtu ku implikohet SPAK-u ose është ndonjë emër që intereson SPAK-ut, që mos të publikohet, atëherë jo se preket sekreti hetimor. Jo, nuk ka monopolin e të vërtetë SPAK-u. Jo, më vjen shumë keq. Jo, unë po mbaj qëndrim, jo me juve, Klodi. Ajo të mbash qëndrim. Atëherë, ajo çfarë thash unë dhe mos e keq cito dhe më dëgjoj sërish dhe dëgjoj mirë është, unë kam dyshime, thash, nisur nga fakti që dy personat janë të emëruar nga një politikan i lartë i Partisë Socialiste.